as me propozimin e PS për ta votuar të hënën, e as me të opozitës për këtë të rinjtë. Pas 3 orësh debate dhe akuzash në kuvend, palët janë dakord që vendimin për arrestimin e Arben Ahmetajt ta marrin të premte në orën 10. Gazmend Bardhi në nisje të seancës kërkojnë ndryshimin e rendit të ditës, duke cilësuar emergjencë kërkesën e SPAK. Ku vini ju këtu bëni teatër? Se cili për ju e ka lexu dosjen, jo vetëm antarët e këshillit mandateve. A nuk ju vjen tur për atë që ka ndodhë në atë dosje? A ndjeni ju përgjegjësi që Shkutlu bët fasada inceneratorve, nisët fushatën të inceneratorët? Mazhoranca justifikoi kundërshtimin me argumentin se po zbatojnë rregulloren. Ne sot dhe me dëshirën më të madhe për të votuar kërkesat tuaja, s'kemi lëndë, ne nuk kemi çfarë votojmë. Mos na sillni gjëra boshi, nuk mund të disponojmë mbi boshin.